Mbi 66% e pjesëmarrësve në këtë këshillim, në këtë vërejtim, ishte pozitiv ndaj pyetjes nëse qeveria duhet të ndërmarrë një amnesti fiskale dhe penale për legalizimin e kapitaleve të shqiptarëve që jetojnë në vend apo jashtë vendit. Nga ana tjetër, Shqipëria ndër vite ka ndërmarrë disa procese të amnistive fiskale, të cilat unë nuk do t'i quaja kështu, pasi të gjitha këto procese, qoftë në vitin 1999, qoftë në vitin 2006, në vitin 2011 apo në vitin 2017, kanë qenë amnisti të karakterit të faljes fiskale dhe jo amnisti të plota, siç është projekt ligji i cili ju paraqitet sot për konsultim dhe për mendim. Ky projekt ligj ka një sër avantazhes, të cilat ne do të diskutojmë gjatë ditës së sotme dhe do të mirëpresim të gjithë komentet tuaja për ato. Por ai propozon që ne të diskutojmë dhe të analizojmë premisat e kësaj amnistie fiskale dhe penale. Projekt ligji synon të ketë një afat 9 mujor zbatimi për të gjithë subjektet që plotësojnë kushtet dhe kriteret për të bërë pjesë e tij, të cilët janë individ shtetas shqiptar, rezident tatimor ose jo në Republikën e Shqipërisë, janë persona fizik dhe juridik rezident tatimor në Shqipëri, janë dhe individ rezident tatimor dhe nëse ato nuk janë shtetas shqiptar. Në dispozitën e ligjit, në një nga dispozitat e ligjit, është i parashikuar një kufi prej 2 milion eurosh për deklarimin vullnetar të pasurive. Dispozitat e ti ligji ofrojnë një garanci për mes një procedure transparente, ndërvepruese me të gjitha institucionet qetërore që kanë në objektin e punës e tyre luftën kundër krimit, pastrimit të parave, korrupsionit dhe financimin e terrorizmit. Në zbatim të këtij ligji në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve do të krijohet një njësi speciale e cila do të ketë për detyrë të ndërveproj aktivitetin e saj me të gjitha institucionet qetërore që kanë si objektiv të gjitha këto element që unë sapo paraqita. Njësia speciale pranë administratës tatimore, në një kohë prej 5 ditësh, do të analizoj të gjithë kërkesat që do të vinë nga subjektet, individ apo tatim pagues, duke ndërvepruar në mënyrë elektronike me të gjithë institucionet qytetërore që lidhen me luftën kundër krimit, kundër pastrimit parave, korrupsionit dhe financimit të terrorizmit. Në përfundim të afatit 5 ditor, administrata tatimore do t'jap një vërtetim nëpërmjet të cilit të gjithë individët apo bizneset mund të drejtohen sistemit bankar në mënyrë që të paguajnë një tatim të posaçëm i cili është parashikuar për të paguar për legalizimin e kapitaleve, qoftë ato cash apo aseta. Kjo normë tatimore e reduktuar, përsa i përket keshit dhe aseteve, është 7% për 4 mujorin e parë të zbatimit të ligjit dhe 10% për 5 mujorin e dytë të zbatimit të ligjit. Nga ana tjetër, sistemi bankar, me kryerjen e këtyre veprimeve, do të ndërveproj përsëri me administratën tatimore dhe në përfundim të procesit të verifikimit të të gjithë elementve, administrata tatimore do të jap një certifikat e cila do të jetë certifikata me të cilën do të jenë legalizuar këto para apo asete. Shumë prej jush kanë pyetur pse tani dhe pse amnistin në këtë formë, në këtë moment. Në fakt, një nga objektivat amnistis është rritja të ardhurave tatimore në periuda afatshkurtra. Situata në cilën ne vendodhemi, kriza ekonomike globale, cila ka prekur jo vetëm Shqipërinë, por të gjitha vendet e botës, i ka vendosur ekonomitë në kushte jo normale të funksionimit të tyre. I ka vendosur shtetet në kushte jo normale të gjetjes së financimit për të financuar investimet e tyre apo buxhetet e tyre. Kjo, siç thash, është një krizë në të cila ka gjetur të papërgatitur shumë shtete dhe pikërisht tani është e rëndësishme rritja e kapitaleve me qëllim që të financohen të gjitha ato projekte të mëdha investimi që ne kemi të parashikuara. Nga ana tjetër në Shqipëri kemi një historik ku prej 30 vitesh kemi pasur një norm informalitetit të lartë. Kemi një normë të lartë të parasë jashtë bankave, e cila sigurisht jo gjitha është informale, po pjesë e saj është informale. Është e nevojshme që të ngrihen strukturat dhe kapacitetet e shteteve në mënyrë që të krijohet një vit zero, ku të mos ketë më mundësi që këto para të qarkullojnë jashtë bankave apo që evazioni të materializohet.
Dhe pikërisht, viti zero është ky. Nëpërmjet amnistisë fiskale dhe penale, ne do të bëjmë të mundur që këto para të legalizohen, do të japim një mundësi çdo shqiptari që të gjithë paratë nga puna e padeklaruar apo nga pasura financiare të padeklaruara, të krijuara në një historik 30 vjeçar të pasigurisë ekonomisë që kemi përjetuar, të mund të legalizohen. Dhe kjo nuk bëhet vetëm me qëllim rritjen e të ardhurave në buxhetin të shtetit, por në situatën ekonomike në të cilën ndodhemi, është e rëndësishme që ekonomia të marrë impute dhe të zhvillohet nëpërmjet këtyre kapitaleve që do të futen në sistem nëpërmjet ligjit të amnistisë fiskale dhe penale. Nga ana tjetër, projekt ligji ka për synim përmirësimin e pajtueshmërisë me taksat në të ardhmen. Shumë prej jush në konsultime publike që me pasur, apo edhe në media, kanë deklaruar se ky projekt ligj dekurajon pagesën e taksave. Në fakt, literatura ndërkombëtare, por edhe studimet e fondit monetar ndërkombëtar, tregojnë se duhet që shtetet të ndërmarin programe të deklarimit vullnetar të të ardhurave. Por kur duhet i marrin këto programe? Duhet i marrin në momente kur shtetet janë gati me sisteme dhe me reforma në mënyrë që të parandalohet në të ardhmen krijimi i mundësisë për evazion apo për punë të padeklaruar. Dhe është pikërisht kjo që ndër vite qeveria jonë ka bërë. Qeveria është ka ndërmarrë reforma të rëndësishme në kuadër të forcimit të shtetit ligjor, në kuadër të luftës kundër terrorizmit, kundër luftës kundër korrupsionit, luftës kundër pastrimit të parave në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar, por mbi të gjitha në kuadër të luftës kundër informalitetit. Gjatë viteve të fundit, ne kemi bërë investime të jashtëzakonshme në infrastrukturën digjitale, qoftë pranë administratës tatimore, qoftë dhe pranë të gjitha atyre administratave të cilat janë të lidhura me këto lufta që unë sapo përmenda. Administrata tatimore gjatë dy viteve të fundit ka qenë totalisht e angazhuar për zbatimin e projekteve të fiskalizimit, por jo vetëm. Ka qenë e angazhuar në zbatimin e krijimit të regjistrit të llogarive bankare. Qendra Kombëtare e Biznesit ka krijuar regjistrin e pronarëve përfitues. Janë të gjithë këto regjistra, të cilat do të ndërveprojnë me njëri tjetrin me qëllim që të parandalohet në të ardhmen krijimi i parasë informale apo i evazionit. Pra jemi në kushtet kur ne kemi krijuar premisat për të pasur një amnisti të tillë, për të lejuar të gjithë individët apo tasa paguesit që të legalizojnë atë para informale që kanë pasur në të kaluarën dhe për të evituar që kjo të ndodhë në të ardhmen. Projekt ligji amnistisë fiskale në gjatësinë e zbatimit të tij do të vijë shoqëruar me një fushat komunikimi ku të gjithë individëve do t'i bëhet e ditur se cilat janë strukturat të cilat në të ardhmen do të parandalojnë dhe në të ardhmen do të gjurmojnë çdo aktivitet të paligjshëm që mund të ndodhë në vend në kuadër të evazionit apo mosdeklarimit të të ardhurave. Ky është një projekt ligj shumë i rëndësishëm, i cili do të krijojë transparencë, do të krijojë kushtet për zhvillimin e një ekonomie tregu të qëndrueshme, sikundër ne jemi duke bërë me një sër paketash legjislative në kuadër të integrimit evropian. Në fakt, diskutimet e konsultimet që kemi pasur deri tani prej kohësh, një prej elementëve të rëndësishëm të ligjit ka qenë edhe dëgjimi i emigrantëve në nevoja e tyre për të legalizuar paratë e tyre apo për të investuar në Shqipëri. Në papunësi për të qenë sot këtu, neve do të paraqesim një video të shkurtur ku zoti Edmond Guri, i cili është emigrant, avokat që punon në Greqi, ka paraqitur kundërshtrimin e tij për këtë projekt ligj dhe nevojën e komunitetit në Greqi për zbatimin e këtij projekt ligji. Ju ftoj ta dëgjoni dhe ta ndiqni. Faleminderit.